të lidhemi tani drejt për drejt për të ndjekur përurimin e memorialit të Holokaustit, është i pranishëm edhe kryeministri Rama, por do të ndjekim momentalisht fjalën e kryebashkiakut Veliaj. Që dimë të hapim derën dhe zemrën për çdo që ka nevojë pavarësisht përkatësisë fetare, ngjyrës lëkurës apo origjinës. Përshëndetje nderuar kryeministri Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë. Edi ka qenë kryetar bashkie kur u iniciua ky projekt në kohën e ambasadorit Withers. Nderuar ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonja Yuri Kim, i nderuar ambasadori i Izraelit, zoti Noah Gendler, jam shumë mirënjohës që jeni dhe ju sot me ne. Jam shumë krenar që shoh disa nga përfaqësuesit më dinjitoz të klerit të Shqipërisë, të komuniteteve të tjera të besimit, të gjithë komunitetit hebre në qytetin e Tiranës, po fiksojmë posaçërisht tek baba Mondi, duke qenë se baba Reshati ka qenë një familje që ka mbrojtur jo pak hebrejnë në Shqipëri gjatë atyre viteve dhe vlerësoj jashtëmase praninë e gjithëve ju. Dua të falenderoj nga zemra dy miq të shqiptarëve, të cilët ishin dhe ideatorët e këtij memoriali, zotin Warren Miller, që ka qenë antar dhe ish kryetar i Komisionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ruajtjen e trashëgimisë së Amerikës jashtë vendit, edhe ambasadorin e shkëlqyer John Withers, ish ambasadorin amerikan në Shqipëri, të cili me përkrahjen e Diramës në atë kohë kryetari i bashkisë vendosën të sillnin në vëmendje përmes këtij memoriali meritën që populli shqiptar ka fituar për veprat heroike gjatë Holokaustit. Për fat keq, këtë proces e zuri gjysmë hija e një administrate të mëparshme për ta rifilluar prapë procesin vitin 2015 aty ku kishte ngjecur. Jam sot shumë mirënjohës për mbështetjen që kemi marrë nga ana e Komisionit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ruajtjen e trashëgimisë dhe punën e palodhur të Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit Tiranës për përfundimin e kësaj vepre që është realisht një stoli për Tiranën në 100 vjetorin e saj. Në mes librave të kujtimeve dhe studimeve, për fat keq të pakta, jo aq sa do duheshin, që shkruajnë për ndihmën dhe bujarinë e popullit shqiptar ndaj popullit hebre, përveç fjalës heroin do të lexoni për traditat familjare të shqiptarëve dhe për kodin e nderit, besën, tolerancën fetare që vazhdon të ekzistojë edhe sot. Padyshim që këto atribute kanë luajtur një rol, megjithatë, përveç këtyre unë besoj se ajo që qëndron më lart është vetë historia e popullit të këtij qyteti edhe të këtij vendi, përplasur me sfidash dhe betejë me vuajtjen ndaj së keqes, duke na mësuar mbi të gjitha ndjenjën e qenit, qenie njerëzore, të barabartë përpara vetes, të tjerëve dhe Zotit. Thuhet se 1/3 e popullsisë hebraike u shfaros në total gjatë luftës dytë botërore. Prej popullsisë hebraike që jetonte në Evropë, u shfaros 2/3. Por në këtë raport nuk hyn hebrejt e Shqipërisë. Shqipëria jonë e vogël është i vetmi vend ku në fillim të luftës së dytë botërore kishte vetëm 200 hebrejnë që jetonin në Tiranë, kurse në fund të saj 2000, 10 fishin. Fakti që hyn ato pak vende ku për më tepër popullësia hebraike u 10 fishua në fund të luftës, kurse në vende të tjera patën një dëm fat, nuk patën një dëm fat, na bën të ndihemi sadopak krenar. Pas okupimit gjerman në 1943, popullësia shqiptare në një akt jashtëzakonshëm nuk pranoi të zbatoj urdrat e okupatorit për të kthyer listat e hebrejve që banojnë brenda kufive të vendit. Për më tepër, agjencitë ndryshme qeveritare u siguruan shumë familjeve hebraike dokumente, disa herë të rreme, që i lejonin ata të përzieshin midis pjesës tjetër të popullsisë apo për të udhëtuar në një destinacion tjetër, siç ishte toka e premtuar Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në vitin 1935, Albert Einstein përfitoi nga ndihma shqiptare për të kaluar nëpër Evropë nga Shqipëria për në Amerikë. Ai qëndroi në Durrës për 3 ditë në Bregdetin Shqiptar, në rezidencën mbretërore të asaj kohe, dhe më pas i pajisur me pasaportë shqiptare, vazhdoi rrugtimin drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por jo të gjithë e patën këtë fat. U thonin për ditë të tëra jo thjesht dhe vetëm se s'kishte trena, sikur ishin destinacionet e tjera të Evropës së zhvilluar, por edhe sepse të udhëtoje në mënyrë të rregullt në ato vite, qoftë edhe në Tiranë, ishte rrezikshme. Kështu që hebrejt u thonin në këmbë pa bukë, pa ujë dhe natën, detyrimisht natën. Derisa më në fund bërinë në derën ku duhet trokistin dhe rreziku gjithsesi ishte aty, pas asaj derën në fakt. E megjithatë në derën shqiptare, siç rezultoi, askush nuk do t'i kallëzonte rreth rrotull, asnjë prej fqinjve nuk do të shkonte t'i kërkonte dokumentet për të vërtetuar nëse ishin të lishëm apo jo, siç ndodhi sa për të një shembull në Poloni, Vladislav Shpilmanit, për cilin u bë dhe filmi i famshëm Pianisti, që fqinja e apartamentit ku ishte fshehur i kërkonte detyrimisht letër njoftimin original. Në shumë vende ndodhte kështu, por jo në Shqipëri. Të gjithë historitë kishin pak a shumë një të përbashkët. Shumë familje hebraike erdhën nga Jugosllavia e pushtuar dhe ndihmoshin për të strehuar, më pas për të kaluar në Shqipëri nga tregtar kosovar, si familja Arstan Rezniqit nga Deçani,
që kishin lidhje me tregtarë dhe intelektual nga Shqipëria, të cilët më pas, pasi sillnin nga Kosova në Shqipëri, shpërndanin komunitetin hebraik nëpër qytete apo fshatra që ishin edhe më të sigurta se Tirana jonë. Unë do t'ju tregoj vetëm një histori. Njërën prej tyre që kush e di sa herë të tjera është përsëritur gjatë viteve të luftës dytë botërore, pik për pik një lloj në çdo qytet apo fshat tjetër të Shqipërisë. Por do t'ju tregoj një histori që i përmbledh ndoshta edhe të tjerët. Hebrejt sigurisht nuk trokisnin kuturu në çdo derë të qytetit tonë, sidomos jo në ato kohë rrezikshme për ta dhe për gjithë. E dinin se cila ishte dera eksakte që kërkonin. Një nga dyrë ku trokisnin ishte ajo e doktor Kristidit. Familja fqim e mua në mes Tiranës, në rrugën Hoxhatasim, pak metra mbi pazarin e ri dhe mbi sheshin Avenir Rustemi. Shtëpia e doktor Kristidit ishte një shtëpi me dy kate dhe një bodrum. Bodrumi e bënte pik strategjike. Ose spaku ashtu dukej. Jo thjesht në një bodrum mund të fshihesh, por sidomos për shkak të një dritare që kishte ai bodrum. Të zotët e shtëpisë mendonin se në rast rreziku i fshehuri mund të arratisej prej dritares në rastin më të keq. Se dinë se është përdorur ndonjëherë ajo dritare e doktorit okulist Kristidit, me gjasë jo sepse nuk mund të ndodhte në Shqipëri një histori se ajo që tregova më sipër me Shpilmanin. A vinin gjermanët për kontroll tek shtëpia e doktor Kristidit? Po sigurisht që vinin. Doktori okulist dinte ti përcilte duke i hutuar me gjermanishtën e tij prej studenti që ka kryer shkollën në Vjenë. Kishte çfliste me oficerët për t'i shpërqendruar dhe për t'u afashitur dyshimet e miqve të tij enigmatik në bodrumin e shtëpisë. Trokitjet e netëve në derën e tij ishin gjithashtu të shpeshta. Ai strehonte për pak ditë dhe më pas u gjente një vend strehim dhe më të sigurt kryesisht të fshatrave rreth Tiranës, ku gjermanëve u binte rruga më rrallë. U drejtoi pacientëve të tij. Doktori njihte mirë disa syresh, u adinte karakterin. Këta ishin fshatar nga Tirana, ishin të varfër, por kjo s'kishte rëndësi. Ishin bujar, edhe ishin të besës. Dhe pastaj ata e vlerësonin shumë doktorin e tyre, i cili kush e di se sa herë nuk u kishte marrë para për shërbimet që ai u ofronte si okulist. Kështu ata vinin sapo doktori i thriste për të ndihmuar dhe për të strehuar një antar të komunitetit hebraik. Dhe pastaj sërish me natë, sikurse kur kishin mbritur, hebrejnë dilnin me fshatarin që vinte dhe i merte nga rrethinat e Tiranës dhe që do t'i ofronte tash etutje stre dhe ushqim në shtëpinë e tij. Por kishte edhe raste kur mysafirët qëndronin më gjatë. E bija e doktor Kristidit, pianista jonë e mirënjohur Margarita Kristidi, që të gjithë e njohin si Bebi në Tiranë, ka rrëfyer një histori për Jozefin. Jozefi ishte një hebrej që ka qëndruar 2 vjet te Kristidët. Dhe për këtë arsye sado e vogël që ishte, Bebi e mban mend shumë mirë. E patëm shehur hebreun Jozef pa kohë deri sa ju rritën flokët. Dhe pastaj u than gjithve, kur Jozefi u bë me flokë, që ishte një familjar i tyre. E fshehën sa ju rritën flokët, jo thjesht se ishte i qethur zero dhe mund të tërhiqte vëmendjen, por sepse mbi kafkë kishte një shenjë të dukshme në formën e shkronjës J. Bebi, që ishte fare vogël atë kohë, bëi kuroshtare për atë shenjë të çuditshme në kokë. Dhe askujt s'ja kishte par një tatuazh të tillë. Kurse hebreu Jozef i thoshte, e kam tatuazh special, se kishte zgjedhur të bënte tatuazh gërmën e emrit të tij dhe pikërisht ta bënte këtë tatuazh në kokë. Do të kalonin vite, lufta kishte mbaruar, hebreu Jozef ishte kthyer në shtëpi, kur Bebi do të mësonte se shkronja J ishte vula e gjithsecilit jude. Të kampit prej nga fatmirësisht Jozefi kishte mundur që ta arratisej. Do të mësonte shumë gjëra për Jozefin dhe historinë e tij, por dhe për hebrejt e tjerë që trokitën netëve në derën e shtëpisë saj. Do të mësonte për mbajtjen e letreve që posta i sillte babait saj, letra nga larg, letra falënderimi për doktorin më të famshëm të Tiranës. Do të mësonte për këtë pjesë të rëndësishme të historisë familjes saj, për këtë pjesë të historisë shqiptarëve në fakt, e cila të gjithëve ne na bën ta mbajmë kokën lart përpara arcit tan. Ndaj sot kam dërën të përmend disa nga këto familje, po mbi të gjitha për herë të parë dua që ti kërkoj për ndoshta nga të vetmet herë që identifikohet si burri i Bebit, duke qenë se zonja Kristidi nuk mund të ishte me ne sot, Piro Milkanin që është këtu me ne, është bashorti i saj, dua që të ngrihet në këmbë, ta duar të përkasim të gjithë. Të shkuara Bebi, do doja shumë që të ishte sot, edhe si dëshmitar e kësaj historisë, po jam sot shumë i lumtur që jeni bashkë me Piron edhe me Bebin. Ne takohemi çdo datë 2 janar, ata bredhin e vitit 3 e kanë një bredh të gjallë, por ama në datën 1 janar heqin zbukurime dhe në 2 janar bredhi i familjes tyre,
i familjes Milkan dhe Kristidi mbillet në parkun e Tiranës, edhe isha sot shumë krenar që ndaja me ju këtë histori. Po kjo është një histori e ngjashme me familjen e vëllezërve Hamid Veseli apo Xhemal Veseli nga Kruja, që strehuan familjen e Josef Ben Joseph si dhe familjen Mandili. Familja e Nuro Hoxhës nga Vlora, e cila strehoi familjen prej 12 antarësh të Ilia Solomonit dhe Musi Negrin. Familjen e Besim dhe Ishe Kadiut nga Kavaja, që strehuan motër dhe vla Jakov dhe Sandra Batinon. Familja e Destan dhe Lime Balës nga Shëngjergji Tiranës, cilët shptuan familjen e doktor Solomonit dhe Mordekaj Lazarit. Familjen e Alishe Qer Pashkajt nga Puka, e cila shptoi nga pushkatimi dhe strehoi më pas djaloshin Jeshua Barushovic. Familjen e Rifat Hoxhës, një klerik musliman, që kishte një furë buke dhe mbylli për t'i hapur derën për strehim familjeve hebraike. Familjen e Haxhit Dedre Shatbardit, kleriku i lartë Bektashi, kryegjysh botror i Bektashive, familja e cilit gjithashtu dha kontributin e vet për ndihmën ndaj familjeve hebraike. Shumë faleminderit nga zemra. Por virtytet, fisnikëria dhe bujarija shqiptarëve do të hetoj pak vite më herët, kur në vitin 1934 ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri në atë kohë, Herman Bernstein, do ta përshkruante kështu Shqipërinë: nuk ka asnjë gjurmë të ndonjë diskriminimi ndaj hebrejve në Shqipëri, sepse Shqipëria ndodh që të jetë një nga tokat e rralla në Evropë sot, ku paragjykimet fetare dhe urrejtja nuk ekzistojnë, edhe pse vetë shqiptarët besojnë në besime të ndryshme fetare. E teksa kujtova të gjitha këto ndjesi dhe histori, më roku një emocion për popullin shqiptar, për popullin hebre, edhe për popullin amerikan. Në 100 vitet e Tiranës kryeqytet, tiranasit u solidarizuan masivisht dy herë me hebrejt në luftën e dytë botërore dhe me vëllezërit kosovar gjatë kohës së luftës në Kosovë, edhe të gjithë genocidit serb në Kosovë. Me këta njerëz, të cilët për fat kanë dytë përbashkëta, përjetuan ligësinë më të paimagjinueshme njerëzore dhe u nxorën nga ferri nga i njëjti ëngjël shpëtues. E për fat mirë, si për shqiptarët e Kosovës, ashtu edhe për hebrejt, sot emrat e Franklin Roosevelt dhe Bill Clinton jehojnë po aq fuqishëm sa herojt e historisë tyre. Falti leadershipi që rrezatoi fisnikëri dhe frymëzim për demokracinë, humanizmin dhe lirinë, populli amerikan lëshoi të gjithë forcën dhe mirësinë e tij për të mbrojtur shqiptarët sot edhe dje hebrejt ndaj të keqes të Hitlerit apo Miloševićit. Ndaj ky memorial nuk është vetëm një simbol i mirënjohjes ndaj familjeve të Tiranës dhe Çiprisë që dhanë gjithçka për të ndihmuar hebrejt dhe kosovarët, por edhe për një përkujtimore e urave të përjetshme të miqësisë ndaj popullit amerikan dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kultura e heshtjes në regjimin komunist shpjegon pjesërisht se pse shpëtimi i hebrejve nga shqiptarët ka mbetur relativisht i panjohur për shumë dekada. Sipas studiuesve të Yad Vashem, qendra botërore e kujtimit të Holokaustit, e megjithatë, mbas rënies së komunizmit, Izraeli ka njohur shumë persona nga Shqipëria 78 vet me titullin të drejtë mes kombeve, Righteous Among Nations. Titull nderi i shtetit hebre për jo hebrejt, të cilët rrezikuan jetën e tyre për të shpëtuar hebrejt gjatë Holokaustit. Kam besim që për popullin hebre dhe për komunitetin që jeton në Tiranë, ky memorial do të jetë një zë që apelon shpresës dhe bujarisë së popullit shqiptar. Por mbi të gjitha, ky memorial do t'i shërbejë brezave në përkujtimin se jeta është një peshore mes frikës dhe shpresës. Frikës për atë se çka është në gjendje njerëzimi t'i bëj vetes dhe shpresës se e mira gjithmonë triumfon mbi të keqen. Njerëzimi qëndron mes këtyre dy fjalëve, frikës dhe shpresës, dhe na takon neve, qoftë si lider, si shërbëtor publik apo si qytetar thjesht, të mësojmë të rinjve se në cilën anë të historisë duhet peshojmë. Dua ta mbyll fjalën me rrëfimin e Irene Grunbaum, një hebraike që ka shkruar autobiografinë në librin Arratisje përmes Ballkanit, për të përçuar emocionin e mirënjohjes dhe vlerësimit sinqert të atyre që adolën të shpëtonin tmerrit. Lam të mirë Shqipëri. Më ke dhënë kaq shumë ikpritje, mbrojtje, miq dhe aventura. Lam të mirë Shqipëri. Një ditë do t'i them botës mbar se sa të guximshëm, sa të patrembur, sa të fort dhe sa të betë.